Dyshi, turp. Ja, mos u mërzitni, mos shkruani ju në privat, mos ju, mos u mërzitni. Ër, mos u mërzitni ju, mos u mërzitni. Mos u mërzitni ju, edhe ju. Mos u mërzitni, o çuna, mos u mërzitni, I'm telling you. Edhe I'm telling you, da shikojmë se sa fjalë ka ai edhe unë. Nëse hi ke koncerti i Klevjes, janë 11.300 tani, edhe e gjesha unë nënën time djekun. Po s'ti kam vesh rrobat lakurish me t'i fut tangën në gojë ty, o mish, e kupton. Po s'ti kam fut tangën në gojë. Edhe lere, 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 bish, lere, nuk du me fut asnjonin, a kupton, mos u mërzitni. Po s'ti kam fut tangën në gojë ty, o bish, tangën në gojë ty, met, edhe do më shtysh në fytyrë, ty është bo pregatitje, thjesht je varikan, shi si ban, si mashtrus, edhe fytyrat ka hik, mek, mek, shif, tani me dashnurin e Hape live-in ti, që aty shpërndanja live-in diamantit, hape live-in ti, që aty ku je o bukurosh, hajde, hape live-in, hape, hape live-in, hape live-in. Ja ta presim diamantin, ku e kena diamantin, nuk është kërkun këtu, nuk është kërkun, e shikon pra, se këta janë vetëm bythshima interneti, hape ti diamant, e gjesha nanën time djekun, po s'trujta edhe mjekrën edhe vesh në tokë t'i heq sotër. I'm telling you, kam për çvesh lakurish, bythshim. Edhe kam për çvesh lakurish edhe ty, edhe ty kam për çvesh lakurish, se je afër njerëzve të mirë, ti ke dalë në video edhe me njerëz të e mi, a kupton? Ti diamant, hape kamerën këtu, janë 3700 vetë, keni për të më shty në fytyrë tani ju, ta hapi kamerën diamantin në çat lagje ku është edhe shif çka ka për të ndodhur tani. Pa lëviz hiç venit, hape o bukurosh. Hape, hajde dërgoja shaj edhe i herti. Hajde dërgoj. Dërgoj o garip. Dërgoj o bish. Dërgoj. Dërgoj ai i fort në internet, dërgoj. Dërgoj o bish. Ja jena të të prit edhe një minut. Futo diamant, s'ka bo blok kërkush, edhe shtu je. Ja shpërndanja la. Isho motër shira. U përdhonusat e vogël, ha? Hajde bro, hajde. Del o bish, nuk si ka dalë shpirt kazma, del rëp, ha? E, t'ja kam nis me të tanë me të këtë TikTokun. Ty fire ta shifsha motrën. Ty kebe ta shifsha motrën. Ty gjak ftofti ta shifsha motrën. Ju terroristat e vogël që shkruan këtu ta shi motrën. Hajde pra, ku e ke të elpidhin, ha? Hajde një gëngët e TikTokut jam të të pret. Do të shkërdhej rëp, jo të më shkruj në internet, ha? Do të shi kurven ty jam të të pret o bish. Jam të të pret rëp, ha? Hajde mi thith një shtë bole, ja, fop, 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 mi tërheqni, hajde një, hajde një ju përdhënusa, fëmish, hajde një herë, hajde një ke baba. Hajde ju përdhënusat e fëmive, hecni krejt ke baba, shtu, hajde një, ti klevja, shhh, shhh, pusi boj se di para shpije të zhuj ke vorri, shhh, shhh, ti, cak, e shefunit, ti kozak, ke dëshirë me të qiti video, si këcen ajo bukuroshja lakurish në kravat, ha? Ke dëshirë ti kozak se shesh për video ti bëhet shiri i vogël, ha? Po me ty do merrem më në fund me ty kozak. Ty të kam të funit. Ty fire që shan kosovart edhe shan viktimat, shan fëmijë ta shifsha motrën familjen. Ty kebe që shan kosovart, shan fëmijë ta shifsha familjen. Ty gjak ftofti, qa jeti atje nga Saranda, unë të dhes në Sarandë shi motrën, ha? Nuk shef shpirt kazma, unë të dhes në Sarandë shi rëp. Ty Alban Nikolli, ti bëhet shirë Më pri mirë dite, se të kanë ndru mentalitet, ty byth shi mirë ditër. Që më shkruan ti ganga, hajde pra, hajde. Jam t'ju prit, ajre dine pasha, o ku e ke marrë ushtrin, o malet e Dibrës, o qnaka. O prit edhe një byth, një byth tjetër. Një sekond, ty Met Hyseni. Ty Met Hyseni që më ke shkrujt mesazh në privat, jam ganga këtu ta shifsha familjen goja Met Hyseni, ha? Hajde pra. Jam të të prit o ganga, rëp jam të të prit. Jam të të prit o bukurosha, ku i keni këta pidhat, ha? Jo të më shkruj ta natën ku je, ha? Hajde a pidha, hajde një. O, me gjujten, ha? Me vranë, rëp. Pusi boj, u lezanin vi para u borrit ta shi mamin, ha? Ha? Le Big Fabi si hang shkarin ti, e Alex Visha, të dyve. E asë një ju pidha tjerë, me ju pidha tjerë e ka, me ju bukurosha, me ju terroristat përdhënusa femnash, fëmish, a dini ju terroristat e vogla, puthe këtë flamurin ta shifsha, motrën, puthe, puthe të shi rëp ngoj, puthe herë, puthe motër shirë këtë flamurin amerikan si ka bole shpirt kazma mirë ditër prej Amerika, ha? Puthe se ta shi kurven, ha? O terrorist i vogël, puthe, puthe, puthe këtë flamurin, puthe, puthe se ti shi rëp ngoj, puthe terrorist i vogël, puthe! Ha? Po, the, bëth, shqiri interneti. O, ganga, ha? Hajde pra, ganga, rept. O, pidha. Dil, dil, që shtu, ju të vu fotografin, dil ke arushat e zeza, ha? Maserati, pra, qifsha rëp. Ha? Chevroleti i zi këtu të të prit me qi motrën është. Të dyja bashkë. Qi motrën është. Të dyja bashkë. Istave motër shqira përdhunusa femnash kërcënusa interneti mshani karin tan ditën ha o motër shqira ju se qeshni për video do me qesht Alban Nikolli fut një një qesh me ju 470 vetë o Alban Nikolli o byth shqir që i ke vjedh lek vllait tan edhe lek të mia i ke harë të lyp bixhoz fut një një qesh me herë çuna fut një një qesh me tan shtu tan krejt krejt populli kush ju shan ju ja shifsha t'vdekmit në vorr edhe mos u kërcënoni mos t'ju haje kari Kush ju kërcënon një mesazh ma dërgoni në Amerikë bi e gjesha nanën në arkivol mrena jave të sjell në Amerikë aty edhe lek sa dushën ha hajde o pidhat e internetit hajde hajde o fajer ti që shan Kosovar ta shifsha motrën gojë o fajer ha ta shifsha familjen edhe njerëz ka ke mrena o kebe ti që thu jam serb e shan Kosovar ta shifsha familjen ty që të futi Alban Nikolli me sha shpirt kazmen ha Ta shifsha familjen o kebe ha o gjakftofti nga nga pidhi i motrës o terroristi i vogël ti që shan kosovar degradusi o ja u shifsha dekmit gjallë motrat hajdeni ecni ke baba motër shqira hajdeni ke baba hajdeni ka dal po thini gomat po tnja gomat ja u shi motrat goja rreth karit ku e ke Alban Nikolli at atel pidhin ku e ke atel pidhin hajde pra hajde ha ja diamantin blu s'kam punën në figurë. S'më ka ra në qafë diamanti blu. Diamanti blu i kanë dhënë lek ta motër shqirat për me më sha mu edhe më ka marrë në telefon më ka tregu si që i kanë dhënë shanit. Ha? Si që i kanë dhënë shanit, ju që shani Kosovën ja u shi motrat në gojër. Ju që shani patriot e mi ja u shi rëp në gojë ju terrorista. Ju, mi, ju Kosovart keni një bablok kështu një mirë ditor i ka bolet ma të mëdhej se FBI-a, janë gjutë o kardera. Shtyni ja u shi motrat vetëm Fort vinë si mejt, ha? O mej. Po si boj o lezanin se të vi para shpije ta hap vorrin shi motrën, ha? A pidha? O nuk fana, hajde herë këto nuk fana. Hajde herë nuk fana në lepje. Hajde herë nuk fana në lepje. Po erdhi video me zhujti, me vranët. Hajde herë nuk fana shtu më lepje. Hajde nuk fana këtu më lepje. Hajde foto nuk fana në lepje, ha? O motër shqira ju ni mësu me kërcënu femnat, unë ja u kam marrë edhe femnat, s'ju la me shfrytzu prostituta, si ja u shi motrat, ha? Ja u shi motrat. Hajde nuk fana dërgoje pak live një herë shtu. Tregoju këtyne byth shqirave 18 vjeç mafiozave më të mëdhenj në Shqipni, ja u kam marrë të vajzën nga Fushkruja se e kërcënoshin edhe e shishin me zor në rrugë. E hajde, jam të jam me rob në kish. O dilo nuk fana, dile futu në live këtu. Tregoju se ja u kam shi motrën. I kam marrë vajzat shqiptare nuk ja kam lanë mafiozave më të mëdhej mi shfrytzu prostituta. Ja u shi motrat ju pedera, o kara. Hajde pra El Pidhi, hajde. Hajde Alban Nikolli, ku i ke këta gifterat nga Amerika? O gjujcat, ha, gjujcat që din si pidhi nga mrapa, hajde. Hajde e motër shqir, hajde. Futo, o nuk fona, din nga kisha, futu në live tani direkt. Din nga kisha. Edhe shifi kush është shpirt kazma pidha nana. Jeni mësu të shfrytzu prostituta, unë ja u shi motrat, eh? Unë ja u shi motrat, ja u kam marrë vajzat, se ja u kam lënë me i shfrytzu, s'ka pidh nane që i shfrytzonër. Pa qanë vdekur në shpirt kazma, a kuptot ju motër shira? A rritin e mirë që ganë, hajde ti miru si gjini, ha? Hajde o gangster, hajde provoj ha? Hajde pra byth shira, hajde! Mafiozave ma të mëdhenj në Shqipni ju kam fut karin gojë motër shqira, ha, të shfrytzu femna nëpër lokale, ja se po vi. Hajde pra jam të të prit. Hajde po si boj ule zanin se të vi para shpije ta hap vorrin shi motrën. Hajde të nez arkivolin, unë jam karder mirë ditor, tek pull në Amerikë. 400.000 dolar makinat shifsha motrën, hajde. Hajde një ke baba motër shqira, hajde. Hajde një lypsa TikToku, o gofonca, hajde një. Hajdeni ke baba, putheshit flamur, ja u shifsha, rë, puthni ju terrorista. Puthe se ta shi motrën. Puthe se është baba në Amerika rrët kari. Ju Kosova ja u hëngsha zemrën, mos u mërzitni se e keni mirë ditë ashtu, si ja u shi motrën këtyne që ju shanë. Hajdeni pra. O Alban Nikolli, ha, byth shqir TikToku, byth shqir mirë dite. Ku ka katolik që shitet për pare, ata shifsha kurve, ha? O byth pule, ha? Ti gangster, ti shia mot. Ti që i thosh Alex Vish kam përqit videot sot në orën 8 tonë videot janë në internet 991 telefonin tjetër Alexander ta shifsha familjen goj nga Suedia o terrorist i vogël hape bra hajde ta qi mamin i qik hajde. Hajde ganga, hajde, hajde. Men mo emrin, asi gjë.